Ora 7:30 në Kristal 2. Kopshti dhe shkolla në një ngrehim gjyruar në të kuqen simbolike të kolegjeve dhe universiteteve kristaline fare pranë urës së Gjolës, veç pak kilometra pa mbërritur në fushkruj. Qetësia mëngjesore duket të mirëpres të ardhurit e parë kristalin. Mësuesit mbërin nga Tirana. Tok me ta, edhe një numër nxënësish dhe fëmijësh të kopshtit. Një ditë e re sapo ka zënë fill në oazin fëminor. Një takim mëngjesor. Një përshëndetje fillim ditore. Biseda të shpejta mes kolegësh. Një mbledhje mëngjesore ku drejtori i shkollës, Ahmet Kurti, u jep udhëzimet e para mësuesve dhe edukatoreve për ditën e gjatë që i pret në vijim. Furgonët sa kaq kanë filluar ritualin e tyre të përditshëm. Fëmijët mbërin nga zonat rreth rrotull, nga fshatra e qytetit të afërta, e disi më të largta në ngrehinën e kuqërremt, ku ditë që i bashkon, fidanishtja kristalina e dijeve dhe kulturës. Gjithçka me rregull, gjithçka me përkujdesje, gjithçka me disiplinë. Ora 8. Është ora e mëngjesit. Nxënësit gatiten për ushqimin e tyre fillim ditor. Asgjë nuk i lihet së papriturës, kaosit, rrëmujës. Gjithçka me rregull, pastërti, siguri. Minutat kalojnë dhe tani më po afron ora e parë e mësimit. Disiplina nuk kresht për asnjë çast. Nxënësit e klasave presin njëri tjetrin, rreshtohen, dalin së toku. Çdo gjë ka kohën e vet, çdo gjë ka rëndësinë e vet, çdo gjë ka domethënien e vet. Fëmijët mblidhen përpara flamurit, i këndojnë simbolit kuq e zi. Mbruhen me dashurin për kombin. Natyrisht që përjetimet e bukura fëminore bashkëtojnë me të. Bëhen të natyrshme, e shoqërojnë atë përjetësisht. Himni i bashkon. Moshat i ndajnë. Nxënësit rikthehen në klasa. Ora 8:30. Teksa nxënësit e 5 viteve shkollore fillojnë orën e tyre të parë të mësimit, fëmijët e tre grupeve të kopshtit kridhen në lojrat e tyre mëngjesore përpara se të vijë ora e tyre e mëngjesit. Gjysmëdita e parë mësimore sa kaq ka sosur. Minutat e gjata të relaksit sikush i përjeton në mënyrën e vet. Gjithçka sipas ritualit të përditshëm. Dhe ja tek vjen çasti kur dita e lodhshme lodrimeve, përrallave, vjershave dhe këngëve ja lë vendin kohës së pushimit. Disiplina dhe rregulli rishfaqen në këto orë të ditës. Nxënësit sërisht në radhë shoqëruar nga mësuesit e tyre të përkushtuara. Gjithçka hyn në ritmin e përditshëm. Teksa fillojnë orën e fundit të mësimit, vijojmë kurështimin ton në përklasat kristaline. Klasa e 5 e mësuese Selvijes. Vin nga Fushkruja, Fumana, Rinasi, Tapiza, Gërdeci, Mamurasi e sa fshatra e qytetëve të tjera.
janë kristalinët e parë të kristal dyshit, që shumë kush i quan dallëndyshet kristaline, dhe për këtë natyrisht që ndjehen krenar. Rrugtimi i tyre vjen drejt së ardhmes, atje në shkollën e simbolit të kuq.